vështirë, as është për të qarë, më nuk ka si firë, më nuk ka iftarë, a nuk është mërzimë, as është për të qarë, më nuk ka si firë. Gjamit me gjemat, apo pas bajramit, do të ngeli thot. Kaloj Ramazani, dhe psohet imani, lezër nga islami, uri me bajramit, lezër nga islami.